Ndërkohë që kjo pret artistin e saj, unë them të shikojmë çka kanë bërë artistat tash. Klaudelia, faleminderit shumë që më fund erdhe. Po. Se unë të prita. Ja. Prura kokën. Nga marrë isha shumë punktuale. Është fantastike sepse jeta ime është e bërë shumë ndërmjet natës dhe ditës. Si gjithë. Pjesa më aktive është nata. Unë kërkoj ndjesë sepse gjatë natës unë projektoj gjithë idetë mia dhe ditën pastaj i zbatoj ato. Në sflekur. Unë shoh këndra fantastike dhe kjo është një nga momentet që flej pak. Sepse po të flej gjatë, i bie që mos zgjohem më. Pse? Është dëshira ime për të qenë fundit të zgjohem. Ndryshe përballë njerëzve, sepse në fakt ne jetojmë për të përballuar, ne nuk jetojmë për të autojetuar. Po çfarë? Presësh 2 orë për të dëgjuar këto perla. Ja vlejti të paktën.